Nuk do t'jetë ati djallë. Unë jam djallë i zëtnis ma të madhë sojone. Unë jam skeneri. Aaa, ti ka ke skeneri, a? Me demek pa skeni për mu. Po, kush jeti? Unë jam Sokoli. Djallë i Tahir Berishës. Pleçnar, njeri ma me njerë këto anë. Aaa, ti ka ke ajë që ju plagu dhe më srota, a? Ka gjap i di shë punë. Bo, tha jote, kështë e poshti kry me Hizmet e me Jugoslavi. Ty së patim tonë kërkosh në këto punë. Edhe bashkë kërkoshish nuk të vejtë i kurgja. Ja, mire ki. Po ku po shkën të kështë? Dole pak me jetë. Qështë të kërosh të Hizmeti i but e të lerë musilë që shdënë? Unë e përsela dhe për të Zabeli që i ke në zënunit. Qysh? Vetë kja? Po, i po ta dëllofe me to. Edhe unë e dalë shlirë, nuk më shef në lugav. Lofe me qike në zënunit? Po, që besa. Edhe si shpet kena mu feju bashkë. Ti djoll, një qitë nuk mundet me kone e martu me në dy vena. Jo, në dy vena jo, po të djoll e zëtë një, që? Që ke gjykësi? A jo ka me kone nuse jemi në koftë kismet. Koa ka me kaldu të cilë është majzoti, ti a one? Jo nuk me presim kohën heq. Ja ne, qka da me bo? Qda shtë ka dhe që du me bu? Pyrrysh bo, pyrrysh! Më shu e iskenej? Hajtë rosho së kulli! Veq edhe skenejri si dzekër është! Uaj, bo, bëjt! Kuuu! Atë ma ke po shere në djallit a hirit. Skender? O, da. Që ka po mërë kështë? O, da, bretan. Së këm ditë sëllësh, që shem konë të jetësara, të më ka orë di vëshme për mosni. Bame. Sa ka të më ka. A hesh nuk mujtë me ditë kështë ka? Së mujtëm për po bashkë mirë. Veç më dërë që dikush për berirë rëke. Qëka për thu, bre? Hejo, bele, hejo. Mërë gjema ma ka pas lonë si në besë më kujdes për juve. Kesh këka po. E shola nuk është kush për kujtajon. Thank you.
O, ka ja kem zy, o, dan ka qme gjeni. Besa më rebej, shkan thonë, mës pas bërq, hin dërzan. A, edhe dërzan është mirë me hi, veç sota që mora, po... Po, ku përdo me dolë me këtë fjollë, brebej? Ha, ha, veç më zëmë thuj, zja ku më zyte bërësht. Ku përdin ti brebur? O, dan, ty një me... Krejti do arruze që këj beqa, krejti din. Oj, ku m'po, Dan, me qëta dë sy, ku m'po. Po, qka mërë ke po ti? O, valoh, e ka rej bjeri ta hiri s'kenerin. Bash, qku, që ka? Qysh, qysh? I bjeri ta hirit, më thua? Po, që besa, bash i bjeri ta hirit. I ku m'po pis lartë. Aha. Ja, Ramadoni këtu nuk pas ka shka më përzi. Ajo në kujtuva që ja zemi, edhe pasha një zëtë që tash drejt të shpia ti kështu shku. Jo, valoh, ja zemi, jo. E tash pëse janë katrua ta nuk di gjon. Po i birit ahirit ke, pëse në gjufta. Beq, sa të këtëje zëtënia, ku mi thonë me të këthyn qajtyre. Se kësi herit apo shkojrin. Që beza më redan, këtë gjash beshti ma ke po hojlin. Po nuk po ma din. E di e besh, e di. Nese, hajde dan him rana se u mërdin në pasha një zë. Hajde vallohet. Shmen! O shmen! O hajde, hajde! Sokol? Po bo kështu, Sokol? Hajde, ina mrana, t'kallzoj. Mos më shek shtu nona dhe baba. Hajde, hajde. E qa bo kështu, bre vlo jam? S'ko qatë interesën t'i kërgjë. Qysh më resko qa më intereson? A t'kam vlo? Vlo t'ha strejtit, bile. Ja, strejtit është gjithë kush për veti. U pa t'e qupesh. Si shkoj baba për kërkan s'nishe. Pa bëllë bre motash. Unë e kush gjithë s'kom posfaj. Ka s'jel vesh që jem djoli gjemes. Edhe ato mas shpine, bile. Su s'ka ku dzu më ndollë për bëllë. Kur nuk besoj. Qka nuk besën ti? Sa i njën ata, kur nuk bojnë diqka mas shpine s'kenar. Pa, pak për dogit ftyra e me, a? S'kenar, vlojan. Kërkush nuk trej pa i bot diqka. Amo, në kohë se t'ka rej vetë se i djoli gjemës, atër bol keq pas ka bo. A përshe, edhe ti pedin që keq? Mirë dhe mirë. Re, edhe pak t'aloj ftyren, edhe pushë. Edhe tjetër herë, mos dili ash me kry për pjetë. S'ka nërë dira po mdukët. A thonë kush mërët me konë mërë? I shala është baba. Po baba si më shonë kapi gjikë të unë. Po le se po dalën e. Re bre sa unë e dalë. Drit, Ramadoni jëmë, që dhe tjerën? Ramadan, qëka ka bova ki? Ashtë skenerin shpe. Po mrena, është pëse? Po jërla me këshyra në shpe dhe ashtë mirë. U shpe është, po bashkë mirë nuk është. Po që më bo, njerën në nëzën taksiroti që shdo ka njerë. Po, a më bitë me diti ku shke? Se kësë ka njerë i din mjura rrotull ka njerë fjollëve. Po, veç e kish po. Së këllit a hirë dhe ishkom. Dhe më fanë së më pas ka rajtë s'ka njerë. Wallahu, edhe më po klasë me fjollë beqes. Beqa? Së pëmoj ka bre këtë parë. Jebe këtë parë dhe i redan, po
Me i qas, kesh mujtë vëshku mi doa? Gjim kon tha largë, edhe vesht ta i këm po kullin nga tru me zveti. Edhe vëti si i gazimet. Bej se nuk e kipar kësë senesh. Ani me do të dikën, hitë se heq. Jam bo marak Ramadan, pse kanë mujtë mën ka tru ata dy? Wallahu e vre nuk di, e, a nuk ta se neri kur gjoa? Kjo. Hajt se merët vesh ma vankja. Po bre, po sa ketë që boni vaki pa shqetash, edhe boba së është këto. Këthej ata i kësmet. E këpjellën të një senet. Drit, po shkojnë qaj të urën. E që ki nevojnë a i sen, vesh lemram. Ani ramë. A ditën e mirë. Edhe në gjithi të shka se së pëmoj ka këtë njëtë. Hajt. Së këll, bëllë kesh ko ka bo puna. Po, së në bre nuk do është ta. Po, më vrej gjako. More, une me ty jam rrit, edhe kur nuk e pas na di që ti e ka gjak mëzit. Më bo më rak të shëjë plaka jote, ko gja shumë të këshil. Hajt për shpende, më së bon më rak, kur gja. U qil pak plaka, më qil e ta pet. Po mirë bre së këll, ato me më kalzu. Qysh dojnë a mja botash? E ti për shpend, po ka njëherë po më dzojnë të taksirate, aso në vetës po du. Mëre, njëri taksiratin e lype dhe vetë ka njëherë. Qysh dojnë a mi kalzu miqës, mëre? Ti e din që që kalzan. Po dhe, po kujtën ti që me full me miqën ta herë është si me full me tyja me agimina. Nuk po kujtoj kur gja, po të ke fundit, kalzeja krejt punën që shësht. Edhe, unë edhe besa e këna avan fjollë njën i tjetrit. Nëse vje puna, edhe pusht qas për ta. Jo, për e të trem bre. E mërë së këll, i shollan nuk vjen puna dherit e pushka. Po, hajtë mëse po i golli. Pja që i në rani kësme. Rështrite, pushet atar se... Ko gja më njemi kështë e posët? A një kanë? Pii... Djallin e gjemës. Që diri djerë kërkur se kanë juftë. Han? O shpend? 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 Nona po thirë. Rrët e si qo në dalë. Shpend, po shë zote më si valzë për me. Rrët e bre të rësë atë. Hajde do të fatime. Jas, po kam vakt. Veqilla me t'vejt bërë për Sokullin, a din gjo ku është? Sokulli këto të one është. E ku morë sonte me bujtë se hona nuk është këtë. Ha? E, tu bofsh ne, djoli jem që më kalzuve. Ani, ani, se ju i një rritë bashkë. Me që bono marak, thash ku metë për sa boj. Ola, na ke rritë tjoj të ta fatime me që ato dy durë. Edhe du si me posë në onën temë. E, ju po që do da gjithë mund. Ja, ta fatime, më su bo marak se këto të one është. Ani, ani, prose po shkoj. Thank you.
e dani, a mujte me pas kënjeri? Jo, veç aja drita dul dhe nga varsha ta. Po a mujte o vlo me mor vesh nga i sen, që shko puna, që shko puna. Kur gjohë ma shumë se shato që a di me dana. Bile bile, që shmujta me pone, a i skenjeri më dëket nuk i kësh kalzu bashk krej drejt drites. Allah, oj ban. Mundet me mshin faj nga i sen. Veqe veqe ta bere është bëllë para hashëm janë. Paj valo edhe i që vit janë të loshe me thavish. More, i fardjoni zemes o da keme ka një urt. Dere vën a zonë si fali. Paj edhe i urti nuk mundet me dëru kur e ngullë se kur ja të vrëndi posh. Po që bis. Heqë nuk e di. Veqe shalla, është ta po këtheje zët nja. Se pasha një zët njeri thmive të vetë dhe me nëzi pjore nga ti. E lejmo thmive të huji. E, mërëdan, mërëdan. Që besa po krejt me dërët e im. Ti ki dërët e të tua, unë i kam dërët e të mija. Bile, mi ti kalzu dërët e të mija. Valla, i arëtuat. Po që besa. Po folja besë. Nështë ta muna me të një muna i sen. Beqës veqej ma muni një mën. Po... Qka po në kalzon e zën? Valla mërë bacë, jam kogja fort i gzu shumë për stërlojmet e mira që po në vinë. Klamuri është punë e modhe për njëve. Është fiturë e modhe. E u shqyrë bre që një herë mas tana këtune vujtjeve, këtune farë gazepeve, po një njëri diçkat mirë. Po një mena është kam shkon diku në zemë. Qka është të bat? Po i tutna që sa ju dhecis si tonë, mos po gabojnë e sana, po i mashtrojnë. Po ju bre bat, nuk ma mermenja që këta kanë me punu diçka kundra vundentit popullit. E mra zemë. Kjo viran korrike e butë. A shazate kur tu në gjithë njeri aty, babe non nuk i nxë. Veç mos harro se asata nuk e kanë bashkollaj. Janë goj tuj këtë jenë aty. E për qita duhet me i matë senet, para se me shku mu në gjithë. Pa të kësyrim një herë s'ka përbo ato batë. A zemë. Jo më nuk ka gjatë do ditë bre me bo lafi farë pune, po që sot i ka orë kësë meti. Po i na o bacë, gjithë mund dirë dhe të kemi bo bashkë. Folë, unë po të ngoj. Jam ka hmenoj me më pas martu u bre. Bacë. Më su gutë, a zemë. Më su gutë. A zemë, thëmija tu kanë rritë. Nesra dalin kësmet vetë, hinë punë, me kanë të menajti. Kush dhe më kujdes për ty, vlo? Vëllohi me të thonë drejtë, asë që më ka shku menja knejbile. Nashtë edhe dertet e të lashet që nëronë mi kry, më kanë bo me harru vetën. Pa dhe kështu mirë jam bre bacë. A zemë, me na më sugu. Paj nuk di që ka ka me menu për një punë që është kryjë. A zemë, baci e ka për të mirë tane. Pra, ti di punë tu. Uqi! Uqi, mo! Uqi! Që e përta që e liderë në baci zemë? E, po shajnë. E, a u këthy gjema? Jo, vëlla, ba të zënon, halos u këthy. Ashtu, a? E, besi, sa punë më zatet me to? Vëlla, shkoj ko e gotë që u shku atje. Ja ka njës me marë molli edhe mu. Jo, bërbac, nuk është punë për mërzi, zbone me dirë lënë. Se për malu në adhone tani. Po, bërbac, të zënon, për edhe mu ka s'po më shkon me një. Nuk ka, ka me qku men e kërka, bat. Unë e në gjemen mija. Gjema buri fort, buri zoti. Kur aj nuk një len vet? Shala, bat, se zënë një shala.
jena me si e tem edhe na. Pa bob, pa non. Nuk ka ven për mërzi këtu. Oj që i ka mija. Gjej ma veç ka pos në i pun të malë me kryatje. Edhe se hupi atë zanat kuraj. Qashtu dën me i kry punt edhe me dale mu këthy pa e dit kërkosh. Hëlloj ma mur menja mund që sa këthy, po thash edhe t'jo shak pak. Halim njëz bat i zanon shumë. Po hajde mrena se krej kukna abit. Jo bas jo. Po edhe s'ke njëri është mrena. Jo bas jo. Une po heci se s'kom vat. Veq që edhe m'jo kalzu. Qka t'kini nevoj, hajde të une. Shpijin e ju e kini jo bas. Halim njëz shumë bat i zanon. Edhe kam i kalzu babës për krej dasha mirë që i nikon me vetë për to. Ane bas, hajt ditën e mire. Hajt, t'folja besës edhe da dëzoj bani shumë. Ane minir. Afro, qka ka thonë katuni këto ditë që si më kënë kësajde? Kanë thoni, iku gjema, shkoj gjema. Po jo mëre, gjema këthejet. Këthejet edhe ma i furë që sa u shku. Nuk li kështu e gjema, jo. Se nuk i kam bërë që kërkuj. Nejse, pak i lidhun me pushtet, po, ja kom po hojrin. Besa dhe katuni shpesh ja ka po hojrin. E tash, gjema kthejet me një si harisht madhë, që vë gjema ka mujt me bokit pun. E tash, nesra mas nesri knojnë konga tortë. Lumja nona që e lindi, lum Kosova që e rriti, hajde gjem e prift e mora. Shpend. A mujte me ditë gjau për gjemen, a u këthy? Jo, edhe nuk u këthy hale. Edhe ma mërmenja që nuk këthejet heshmu. E pse për ta mërmenja shpenë që nuk këthejet? I ka boj, ka gjatë do të këshia këne. E tash i ka hitu ta. Shpend, gjema të rem nuk është. Veq i mesjo më është sa dush. Edhe krejt për Badihovaj nuk u shku atje ku u shku. Shpet kemi me po këtu në katon apet. Nashta, nashta. Ti e një ma mirë. Po nese lehi që gjemës ti. Po mu ka bo marak si kjo ploga e sokullit. Ju kishë cilë edhe për i kulajke. Po, vëlla bob, e kom po edhe one. Ka pas një smi u shnoshko gja mirë. E ajo pa një zërë nuk bëma qashtu. Bob. Nuk kam qora pa t'kallzu diqka. Qa ashtu? Po ma mërmenja që është ma mirë me dita dhe ti. Po falë dhe ma? Dje... Sokulli kësh pas dhull me i cora pak. Edhe... Po falë o shpend, falë qka kime m'kallzu. Ishtë zatejt me djollë gjemës. E, kishim bo fjallë pak. Që hysh? E kur o bo djali gjemës me bo fjallë me halk? Faj goti sa së ku i li është. Ja kishin njës njerë me fjallë, dikur ju kanë zi gjaku. E së ku i li kish rej. Që kish rej? Valohi bol keq pas ka bon. Për dy sene pas ka bo keq. Edhe që e ka rej, edhe që e ka rej se nuk është gjema këtu. Për na bjen hi e kjeqe, neve bërëshve kështu. E din botë që këtë punë. Jo, babë, nuk mujta me kalzu.
Thash, ma mirë me bo laf me ty njerë. Mare gjithë këm pas kujtu që kjo sëkulli jo nështë i urt. Po se cëllën her e po na del ma i sërt. E, a mujte me ditë për shka ishë nga tru? Po punë e djenë vetëri jo bo, që shesin as gan lakt. Ma shumë kisha thonë buda lak. Po nejse, veç nuk pas ka bo mirë heqë. Edhe jetë që i pëjtut nga diska gjimës. Po na bereshtë kur nuk e kemi po zanot me rej njerin kër është vetën. Pa dhe sokulli o bobë vetë u konë. Shpend, kur mos këqyr me mbrojt keqen. Nejse bobë, ajo punë u botash. E ti të mësh me i kalzu migës dyqysh, edhe mos me i bo fjallë sokullit. Edhe aj për e njën vetën keqë. Edhe pse nuk është posë fajë që besa. Po kemi bre bollë ku me ka të zutrim një, në shpend. Gjeni ku shumëne? Po, baci zhim, aj që e ko qajturën e beqës. A, bravo ju kuft. Qëtë në durën se do vjo do boci diqka. E, ka pru boci pej shërit malë. Merë në dhe ka njo. Qashtu me boci. Shkoni tash të shpija dhe kalzoni thuj. Ish këthuj gjema apet nga tonë. A, rëni? Ju. Hajt me boci, hajt. Faleminderit. Mashallah, shfarët mishë. E, mëre djoli në unës. Ani shpendi, mëre që fashere, bolë mirë, mamaraj. Dhe da Fatime, penoli së kullin me bujtëna. E nuk ka lze ke heqi e rëzue, tu ka qilvore. Nuk ka dosh më të bu marak, brenon? Se edhin që zbosh marak të e për qita. Po, po, i meqë më shtaj. Veq ka lze i tashti nonës, diqka. Qëshu bo puna qëshu rëzove, a kur rëzove, a? A, brenon, edhe ti sa shumë vetë. Jem vra pak, qetash. Mire kam. Për në unë atë bohën, Mara. Hajde, babe. Re, më sluj. E mërë djallinë. Sa po thamë, sëkulli u bëbur, u pjekë, ti a petë rraja se rraja. Po, babe. Mare duhet me nguni hetë. Me nejnë shpi e me ushtërngu. E ti qohesh e ledra sakaceve. Lidhe ta shta herë. Shë qërë zotë i kërë kuj kesh nuk i ka bo. Veç vejti. Hajtë se ma nuk del. Po, masinat e tre që tu dishta diqka me bo laf me juve. E di jo i Fatime ti që farë laf i ban. Ti veç me të nusja i man. Ti tërkun si man me. Po, valla, veç të nusja. A ne, a ja ke vënu synin a i kuja, ke vetë kana. Po vëlla mëtë ja vënu synin, edhe këgja jë mbo marak në të farqike. Non, lebe në herë këtë lafë. Ja vëlla spelo heqë, se balë më u bo. Ta herë, jë mbo marak mutërën e honës. Aha, me dhe me kjo po delë se ti ke pështjel diqka. Thëj pasha zute një, edhe një hertë këm kalzu se kogjë në këm shtjil, vish pej se e këm po diqka së pëm hiqet për mene, aja farqike. Heo bre që shjeni ju gratë? Edhe vokëtën e kota herë, edhe së në merë dikosh, ti rrim gotin a. Kjo për i bjen që me bo zënunin
mik për zdyç. O ta her, kur është drithi i mirë, thej se nuk i këqyret. Hajt bre gru, hajt se pëmenoj këtë pune që shkoftaj. Duket, o gjima apë mbunë që, a? Pa shes zutën pa, gjim, këshyre vare. Hej, po mirë kë ka po. Gjim? Zënon. Gjim. Gjim. Loj, ko ke vesh, ko ke bon, kalamaj, si gospodin. Po duhet. Nuk ko pune me të zatejit, ma ishka u bon shtu me ty? Dhe sa ta shë mas. Ko qa pun, ko me kun me u zatejit me qimin. Dhe se që tu një dohen të shëheri ta kom pru. Gjim, du me ru. Pak e buti, rrish, s'ko gojle. Allahim ka me t'hati që shkove pa m'kallzu, unë kom kujtu si t'kom shësht mirë. Po për që ta s'kom kallzu o zënën që t'kom shësht mirë, veç për që ta. Nese, ti e din ma mirë sa une, veç u bon fort mirë që e këthi. Se zënën, edhe ti ke menu që nuk thejna ma? Allahim që atë fillim, ju, po ku u bon, këgja do dit, me hini farmene, bilis muzike ven e ven, shkove të thmi ato. Edhe me t'kallzu drejten, që i ka fort për mërzit këtë për ty. A, ma ka morë menja. E djoli? Nuk hina menone. Djoli shkon në qpi, ve që i ka, kër e këm po t'u shku lët për ftyrëm, ka mërzit edhe mu. Zenon, po eci po i shpejtoj hopat, se minëzis po pres me i pothmin. Hajde njere. Shko, gjim, se edhe une jom gëzu edhe po këthejna me gëzim. Po, hajde. Që që e këthyje, Hajt se dalë une, ani. Ose të shpija, ose të qajtuar javim. Gjim, bre. Da, dobro. Ne. Ja se ne mešam na unutrašnji poslova. Nikako, to je naređenje. A, tako? U redu, razumem. Razumem, druže komandire. Ajde, sve najlepše. Doviđenja, hvala. Opet spokrinčaja punon beća. Taš une po mar milicioner, ele po shkon të qaj gjinica beqa. Ele po pinraki, ele po qyrë qa po të qaj e beqa. Bac, a fjetë së dapu, shova, qka bonë sëtë? Poj, qka me bazëm dimni, prage mrena. Paj më rëndësi më konë shnëshë, bac, e patë lëshë. Po e besa
sa shtë dhe patë lasha krejtëse, po duhet dhe punë me i menu njeri. Qëka ashtu e likuftë? A dhe ishta me balaf punën e Sokolit, bre? Sokolit? Paj, s'po di i bre bacë. S'ki qka dino azëm. Fatimja, qëtu m'ka orë me atë nusë. Edhe djali e ka vaktin, m'ja në zonë a i robë. Kujtova se ki lafin për diska tjetë, robat. Pse? Ka në i sen që nuk di una? Po, Allah i bat s'ka. Edhe është një punë që ti duhet me ditë gjithë qysh. Hajde, hajdi koftë. Kjo po mduket si ajo fjala ngre një kasht e dalin gjasht. Që t'ja timin a zem. Folë qka ka. Dera pet. A thonë kush mërat me kohën mërë tash? Skener. Qëtash është baba? Shfarë bove mëre, po veç Beqa ka me të pa ordë, ja sa diku. Skener, unë pëtë thamë që kjo është baba. Bob! O, qika jame. O, Bob, shqyqyr që i rrë dhe... Sekret. Hajde, hajde Imrana dhe shmohëm të ne. Hajde. Qysh jeni o e vratë e mi? Mirë, Bob, mirë jena na. Po shumë na ka morë molli për ty. A ju ka morë molli tëve? A vës dy dritë? Dëve, Bob, dëve. Mare skeneri nuk po full. Si me ja po hangar pulla ka pëcullin. A ku nëjë sentri? Jo, vëlla, Bob, kur gjo më rëndësi. Veç, shumë dasha mirë tu, janë kanë me vetë për ty e me të po. Edhe pse, se deshën që e këtu. E, faliminirës për tyne. Shumë faliminirës. Skener. A je dollë ti naj ka, a veç kene që tu mrena si pullat kluq. Jo, jem dollë, Bob, jem dollë. Ka qajtorja të doni, nola të beqe, qështu. Sumë kanë zu veç të fashejshë vëtyrë. Ka këtu? Bob, urdzu s'ke njëri në borë. Urdzu? Qysh më rëtën këtë jojnë më urdzu? Që besa, Bob, s'po t'ka zëndrej drita. Se nuk jem rëzu, po më kanë rëberesht. Qysh? Pa thu më dhe njëre? Thash që kanë rëberesht. Kësoj farë pune nuk pivi ka bashera e mirë. Vec që kanë hëtu që Gjema nuk është këtu, jë ndollet kanë rej. More unë e kishe, u mënuva me i bodot mira me taj, i pajtuva me zenunene, pa ta... Bob, më sugot me bo kur gjo, pa e ditë shukon puna. Se edhe kjo vloja, më din ka njerë... Shere më reguen ti? Skener? Hire, pore, mërëm, që t'me i t'u mi full qikës ashtu. A mërë vesh? Pa, pa, mërë vesh, Bob. Qika jem. Më s'ki gojle se nuk gutët Gjema. E din Gjema që ka banë. Cool.
Që mi loni me rejqe. Këto ja pas kam syr pasha zotën. Ku bërë qëfar në foke kam, bre? Po ku ja gjetëve dhoni bashkë zotë më lakë tuse? Qëka ndrejshin mi thonë të ashtu këti Milanit? Qysh mi a bobre, mi a mosh me anën dhe qysh. Sku mujt me krypo kur gjo. Mërët bëjq, mërët bëjq, ku e lashe. Ramadane! Vidi Reza, vidi. Veća koga tu. Hajde mi lako, hajde. Hajde Milan, baš mu pas ka mormalli me t'po. Ele mu ka mormalli me pa ty, vekire. Une po lypi ti për hava, a ti po je këtu u qaj gjinica. Mas po o lypi, o bika jera ki. Me dhe herë. Milan, Milan. Ko gjash në shko ke Milan? Kena pas një sfat, ba. Allahi. Ejo, më nësë bom jenë. E, mërë Milan. Une kësa gjamë Milan, valoj, që sa në qëtë ure. Ska më bashkoj. Hajde, hajde, sedi. Hajde bre, mos qërë, sedi u stolë të dote, hajde. Bekire, a pet nuk e ke kryqa e punën? Jo, vërë Milan, valoj ku punu kogja shumë në atëfar drejtimi. Po... Unë e kam tanë me kryqa e punën, e jo me nejtë badjava që anë e në atë garli. Milan, nga. Kom po menon bre ti me rejt opet? A po menon që Milan po është budala? Pa jo bre Milan bos. Ej, quj ti mene. Po jap edhe leti rob me kryqa jo punën. Jo jo ta mo dole me njerë po hinë u birut. Razumesh? U bo Milan, kryve është. Po qka u bo kështu da Milan? Lëshu e beqen. Se nuk më mërmene që ka bo më në i faji. Hajde Reza, idem. Beq, a peti e ka mënu është me shiqe drakisa? O, Allahi, më redan kanë thonë. Me shti krytë mështë, me koni me që me nëzirë me fjallë. Po, me shti fjallën mështë të danë. Veq me kry mund është me nëzirë. Po... Unë nuk pëdi për çka ki. Veç bonit, shtinën edhe një herë, që ato ku nuk dohet, i sholla zëtit një mëngë.
A goja t'i umdat. Goja t'i umdat. Qa popin? Tahir, bëna laf diqka? S'po di i besa bre gruqka me bo. S'po di em, po ti po di me bo laf me 7 copë katune, e s'po di me bo laf me mu. Besa më ri gru, ka njëherë ma kalla ju dhon ull, derteve të halkut, se punve të mi. Po qëfar të loshesh kina na o, Tahir? He, më i gru. Ai te lashesh të hyqimetit, mati janë, pesi ja morë nusën këtë ven. Marë të lashesh të hyqimetit, ja u kemi bo dërmonin, po janë do tjera sene. Pa një folë të aherë që ka jep shtetë kështu për muri, tu ti që si në asë në asë sokolli në shpe. Pa i punën e sokolli dhe ishta me balaf. Pse e ki gjithë nëjë nusë, a? Jo, besa e ki gjithë vetë vironi. Oj, lumë janë, që për dhe i ka me gëzu në onë. E ku ashtu a mujtë me ditë? Shko thërë ma sokolli nëtë. Që mërë e vetë. Sokoll? O ljodhe, babe. A më ke thirë? Hajde, sokoll të rimi, hajde. A kime na kalzunaj sen? Për që e ki fjore në bobe? Sokoll, unë e di që ti nuk jërzu të nga arëve. U qyqe, sokoll? Kalzunat ashtë krejt, mu edhe nanës tonë. Po, bobe, mas pari du më të kalzu diçka, e tani më të kalzu edhe për tjerat. Për që atat ku më thirë? Kalzona krejt qaki me kalzona. Bob, unë e du qika në zënunit. Oj, lumë ja, one. Grue. Sokoll, kalzo a e ke re, a t'ka re. Kështu nisi shere atit, Bob. Unë e përsela dhe për të zabeli qike në zënunit. Qysh? Vetë kja? Po. I po ta dëllofe me to. Edhe unë e dalë shlirë, nuk më shef në lugav. Dëllofe me qikën e zënunit? Po që besa. Edhe si shpet këta mu feju bashkë. Ti djoll, një qikë nuk mundet me konë e martu me në dy vena. Jo në dy vena jo, po të djoll e zëtë një, që? Që këtë gjykësi? A jo ka me konë nuk se jemi në koftë kismet. Koha ka me kalzu të cili është majzoti, ti a one? Jo nuk me presim kohën heq. Ja, ne, qka dhe me bo? Qda është ka dhe që dhe me bu? Kështu ka bo vaki, babë? Do me thonë, krejt sherri ko ka ka për qikë të zënunit. Të kalzova bre, babë? A ju mgu ci i pare? E ngoni ka pra. Pej sodit, që ajo qikë s'ka më bonuse qëtu. Bob. Tahir? Grue. Tahiri nuk ju bje fjallëve mas. Edhe u krya je pun. Dritë qika jam. Shko që aty në qatë qëndën, teme që e kom pru. E jo në dosene, e kom edhe do të ishat mija. E do me a qikë se kom i vesh për një ditë veçantë. Ani, bobe. Haj, qikajmë. Eh, pete dhe i zishtu një... të sherit. Pak të buta ishin, po... Atja qëstimin.
une ku ko ke kon, edhe pse ko ke kon. Eh, qika jam. Shko firma dhe skenerin se e kom do punën e to. Ani, pop. Jeve, da, me da. Shri du, pa shra zote, pa mu këto ka po. Të ne qajte ure. Firë në mërë, da. U! Pa të skener? Arë, vend, pop, san. Që tu e kiti? Hajde, skandar, hajde. Kërë që a mëte nuk e këmë kënej. Mos je gjopa që e mëre? Ja mëre, a? Ja mëre që parë veç. Po me i thashë dhe shpije kë. Edhe do të mi orë rrët punë kjo, o beq. Ha, veç më së më dhuj, si ka nejtë më shenjë. E di që për këne qemë në ngutë ka pak. Po do shta mi u kaldu diqka shumë e nësi. Mëse ke bo nëjtë rrimni ju, o, skener? Besh, le ajgonet. Bile të që jesin shpetane. Po, ajgonet, po, bajo, skener, ajgonet. Po, në do shta mi u kaldu që bo bo këthy. A? Po, a? Kur? Po, edhe ju e dini që me bo bën pasu li hoat ka një kokër. E dim, skener, arto, e dim. Edhe diqka, Boba tha me shke fjallin krejt katunin që gjema o këthy. U bo, skener, e kryme. Azem, folja me Sokolin. Heq mirë s'kesh bo. Po janë tri o batë. Ju vlon gjaku e nuk durojnë. Edhe një po du më ta thonë. Se qajo që i ke zënunit, s'ka mu bo nusën që të shpi. O bat, qështu kom pas thonë edhe unë për honën, po... Po veç, fjales tem nuk i bimas. Miq, Bob, ka kish pend? Ja dhash një rene për katon qdo. E, qka kish anë? Mora vesh që Gjema ish këthy. E kom dit që këthejet. E qka pëthujnë? Ata kasnes e tina kishin dollë e i kalëzëshin se cilit. Thu se po kalëzëshin për një krytar shteti. Hajde tash a thu, qka do me pjellët? Qyshe mora veshone, ta ju thëjshin njerëzve ku shmonet nesër me dollë të qajturja. Baja ki gjema për deke me kalëzu di qka. Pa peshe më rëbat. Qërë një kënej. Na beresht nuk bon mu do kënej. E gjema në tjushet pëllovra katunit qysh dojnë. Bura, bofshit hajt që një orëtësët. Edhe pse drejt me të thonë, kom prit me kune dhe do tjerë këtu, po nejse, bile ata bereshtë. Kishin bo mirë me paskon këtu. Po hajtë se e morin vesh. Qka ka bo vakisat këtu. Ramadan, shka bjere.